të humbja më e madhe zgjedhore në gjithë karrierën e tij. Kë po është një fund për Erdoganin. Rreth 61 milion turq kishin të drejtë vote në zgjedhjet e së dielës të mbajtura në Turqi. Një pjesëmarrje prej më shumë se 77% solli një goditje të rëndë për presidentin turk Recep Tayyip Erdogan, i cili deri tash kishte shpresë për rikthimin e qyteteve kryesore të vendit. Partia opozitare e Turqisë, CHP, pra Partia Popullore Republikane, shënoi fitore në Ankara dhe Stamboll e po ashtu mori kontrollin e qytetit të katërt më të madh të Turqisë, Bursa dhe Ballëkesir në veri perëndim, si dhe mbajti kontrollin e Izmirit, Adanas dhe Antaljas. Si që thamë në fillim, këto rezultate ishin një goditje e rëndë për Erdoganin, i cili ka më shumë se 21 vite në pushtet. Pasi ishte hera e parë që partia e tij u mund të pothuaj se në të gjithë vendin. Ai vazhdon ta dominoi Turqinë qendrore dhe pati sukses në zonat e juglindjes të goditura nga tërmeti 2023-s, përfshir Kahraman Marashin dhe Gaziantepin. Megjithatë, pjesë të mëdha të perëndimit, jugut e veriut e Turqisë janë tani nën kontroll të opozitës, kurse edhe partia pro-kurde ka fituar kontrollin e pjesës më të madhe të juglindjes. Si që thamë, lajmi mirë për demokracinë, pasi e dim që Erdogan ka bërë vazhdimisht ndryshime në kushtetut për të zgjatur sa më shumë pushtetin e tij. E duke qenë se mandati i tij përfundon në vitin 2028, ekzistonte një frikë se një fitore në këto zgjedhje do ta inkurajonte atë për të bërë ndryshime të tjera në mënyrë që qëndronte sërish në pushtet. Megjithatë, pas kësaj disfate, kaq dramatike themi, një gjë e tillë duket se më nuk do të jetë e mundur. Tash duket se po vjen koha për opozitën laike të CHP-s. Ekrem Imamoglu rifitoi Stambollin me më shumë se 50% të votave, kurse Mansur Yavaş shkoi aq shumë për te i rivalit të tij të partisë Erdoganit, duke siguruar më shumë se 60% të votave. E tani, të dy këta emra, Imamoglu dhe Mansur Yavaş, shihen si kandidat të mundshëm për presidencë në vitin 2028. Pas disfatës, Erdoani e pranoi se zgjedhjet nuk kanë shkuar si që kishte shpresuar, por tha se ky nuk kishte një fund, por veç një pikëthese. Nejse, çka do të thoshte tjetër? Ky po është një fund për Erdoanin. Partia opozitare doli me rezultatet më të mira që nga vitin 1977, kurse për Erdoanin ishte humbja më e madhe zgjedhore në gjithë karrierën e tij. Ne le të kujtojmë që edhe pse në Erdoganin presidenca turke ka marrë pushtete gjithë përfshirëse duke zëvendësuar edhe kryeministrin, megjithatë kryetaret e qyteteve kanë ndikim të konsiderueshëm. E në këto zgjedhje historike, votuesit vendosën t'i kthejnë një fytyrë tjetër Turqisë, atë të demokracisë që po zbehej dal nga dalë.